Kjo është një art sinoptike ndërtuar për ditën e premte, ku si element kryesor të kësaj situate meteorologike do t'jetë ardhja një mase të ngrohtë ajri nga pjesa veriore e kontinentit të Afrikës. Gjithë kjo masë ajri me veti fizike të ngrohta që mund të cilësohet si e parakoshme për periudhën e sinës që jemi. Në art kjo strukturë barike është simbolizuar me ngjyrë portokalli dhe ka formën e një gjysëm rrethi që nis ardhjen e saj nga pjesa veriore e Afrikës, duke ushtrirë në gjithë pellgun e detit mesdhe. Nësa gjatë ditës së premte parashikohet të ketë një shtrirje në kufirin fizik dhe të gatishullit Apenin. Nësa në gatishullin e Ballkanit dhe në vendin tonë ardhja e kësaj mase të ngrohtë ajri parashikohet të mundësohet gjatë ditëve të shtunë, të diel deri ditën e hënë. Me ardhjen e kësaj mase ajri të ngrohtë dhe fusha termike do të pësojë rritje, e cila do të reflektohet në të dy vlerat e temperaturave, natën të vlerës maksimale dhe në vlerën e temperaturës minimale. Me ardhjen e kësaj mase të ngrohtë ajri do të ketë përsëri ndryshime në drejtimin e ventilimit të erës, e cila parashikohet të mundësohet me rezhim dhe drejtim au kuadrati jug-jug lindje, e quajtur ndryshe Sierra e Shirokut, ku gjatë ditës së shtunë në brezin e detit Adriatik dhe Jon do të mundësohet përsëri një shpejtësi ventilimi mesatar deri në një shpejtësi të lartë në shkallën mase të ventilimit të erave që në artën sinoptike quhet si tabela e Baffordit, ku sipas kjo tabel ka llogaritjen e shpejtësisë së erës dhe lartësinë e rritjes së valës në sipërfaqen e detit, ndërsa vendi ynë në art është me ngjyrë të kuqe dhe me grafikën e shuetur Shqipëria. Sot temperatura maksimale në qytet e matur në orët e mesditës ka arritur vlerën 19.4 gradë Celsius, ndërsa vlera temperaturës minimale mbrëmgjat natës ka arritur të zbresë deri në vlerën 11.2 gradë Celsius, ndërsa vlera amplitudës së llogaritur del 10.1 gradë Celsius. Për ditën e premte në kupën e qiellit në qytetin e Vlorës parashikohet të mundësohet një qiell i veshur, ku lloji i reve që do të mundësojë këtë situatë sinoptike në lartësitë të kupës së qiellit do të jetë lloji i reve të larta, ku simboli i diellit në shikimin vizual do të jetë jo i pastër. Ndërsa të dy vlerat e temperaturave për ditën e premte parashikohen, temperatura maksimale të pësojë një rritje 1 deri në 2 gradë Celsius, krahasuar me një ditë më parë, ku në mesditë ajo parashikohet të luhat nga 19 deri në 21 gradë Celsius. Ndërsa vlera temperaturës minimale sonte gjatë natës parashikohet pa ndryshime krahasuar me një natë më parë, ajo parashikohet të luhatet midis vlerave 8 deri në 10 gradë Celsius. Ndërsa barografia në rojit sot gjatë ditës së njëjtë ka qenë me një curi ku luatja dhe tendenca e tij ka qenë në rritje. Në orët e mesditës sot në qytetin e Vlorës ka regjistruar vlerën barike në diagramin e tij prej 1020.7 milibar. Vlerë që klasifikohet si vlerë shkallës për afërsisht e mesme në tabelën e vlerave barike gjithmonë e llogaritur në nivelin e detit. Era ku elementi rëndësishëm meteorologjik për ecurin e kushteve meteorologjike për ditën e premte parashikohet të jetë me rezhim dhe drejtim au kuadrati jug-jug lindje, ku shpejtësia e saj në orët e pasdites parashikohet duke variuar nga 0.2 deri në 4 metër për sekond në qytet, ndërsa 4.6 deri në 8 metër për sekond në afërsi të bregut të detit. Valzimi për ditën e premte në orët e pasdites parashikohet në gjysmë 0 deri në 1 ballë, në detaj hapur pasurë të mesditës 2 deri në 3 ballë.